fletë shumë. Unë flasë edhe më gjatë se shflesë zakonisht. Fletë shumë pra, prapë fole shumë. Se aty, me gojë tënde, vetë, që ta keni qartë, unë nuk manipuloja si gjë, a thamë vetëm fjalë tuja. Se me gojën tënde, që është ndërtuar ura më e gjatë në Shqipëri. Ja ta ne gjojmë. Është ditë kam thonë, fletë shumë të, e para punës. Mos del natën me taksigji, me në gjuhë halët për e taksigji. Hajde të varun makinë, dalim bashkë, në gjuhëm halët për njerëzve bashkë. Që kemë unë ti? Vem edhe i kamera, dalim edhe live transmitim, ku të dush ti, Facebook, në Twitter. Se i merve shtë halët, ta mama, ku pëtën e i taksigji të rranë. Ideja është e ure. Fletë shumë pra, ja fute kotë. A dhe turp që kryministri mas me njo vendin e vetë. Mu më ka rastis me shetit shumë. Po dhe ty të ka rastis me shetit, se ke qenë sportist. Ke shku me ekipin gjithani. A mon mend kur shkoje në Shkodër me lujt basketbol me Vllaznin, që i bie nga ura e trenit e matit, që ishte 800 meter. E në vehoqa pa të thani milion, se aje bani në fakt, me thanë drejten. Edhe në vehoqa, këshu, një kilometr, 1000 meter. E ishte 800 meter. Nuk ashtë ura ma e gjata jo atje, e bajnë se atje, mi të sinqer, ti ki hyp të aja ura, ki shku për Shkodër, për Lesh. Ashtë 850 meter, ura e trenit edhe e makinës në matë, ura e matit, e ke për asysh, se edhe kjo ura, ja, ja, shive prej Google Maps e ketë matun.